الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. در آیتت کورنوره که لذوم بشه فیال الله سبحانه و تعالى يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Atë ditë ku njeriu do të gjej, do të takohet, do të njihet, do të ballafaqohet me çdo gjë që ka vepruar. Do ta gjej të mirën prezente, të pamohuar, të pafshirë, të pandryshuar, por do ta gjej dhe do të ballafaqohet edhe me të keqen që ka vepruar. Dhe do të dëshirojë që ndërmjet tij dhe të keqes të jetë një largësi, një distancë shumë e madhe. Ky është një ajet kuranor që e fton besimtarin në meditim, në llogari vetes së tij, përpara se ta marrë në llogari i gjithdituri, të cilit nuk i fshihet asgjë. Dhe ne jemi në muajin e Ramazanit, që është muaji i kthimit tek Allahu i lartësuar. Ne gjatë gjithë vitit të kthyer tek Allahu jemi, por në mënyrë të veçantë në Ramazan besimtari është më i përkupuar, më i lirshëm dhe ka një shtys, një dëshirë më të madhe për të adhuruar Zotin e ti, për të përmirësuar raportin që ka me Zotin e ti. Dhe nuk mund të arrish në atë devotshmëri për të cilën edhe u ligjësua agjërimi i Ramazanit, la'allakum tattaqun, me qëllim që ju të bëni të devotshëm, nëse nuk fillon dhe nuk analizon raportin që keti me Allahun. Nëse para Ramazanit bëje një apo disa gjunahe, apo lije këtë apo atë adhurim, mangët, tani që ka hyrë Ramazani, a ka ndryshuar diçka të këty? A i e larguar atyre të këqijave? Apo i vepron dhe po i plotëson ato mangësi që i patë para Ramazanit? Pra është një llogari. Dhe njeriu duhet ta marrë veten tim në llogari në mënyrë të imtësishme. Të mos jetë tolerant me nefsin e tij. Sepse një tolerancë e vogël të shpije në gabim të madh. Por duhet jesh i rrept me veten. Nëse rështet në gabim, nuk duhet ta justifikosh veten, sepse ky është një tjetër gjuna dhe një tjetër mashtrim në të cilin të hudhi shejtani. Por çfarë? Kritikoje veten, qortoje veten, bëje fajtore veten, friksoje atë me Allahun. Kujtoje të ajet kuranor, atë ditë kur njeriu do të ballafaqohet me çdo gjë që ka vepruar. Subhanallah. Jome të uradun, la të khme min këm khafje. Atë ditë kur do të pareqitin i të kallahu, dhe asë një fshetë e juaja nuk do tjetë e pasbuluar. Edhe të gjunahe në vetmi, edhe të gjunahe në vetmi janë për ty, për të kallahu janë të shfaqura, të kallahu janë të ditura. Dhe kur besimtari e mërtë në logari vetën e ti, e frikëson atë me Allahun, atëherë pa dyshim që dhe raporti i ti me Allahun dhe të bëhet më i fortë, më i mirë, dhe vëqëmëria ti dhe të shtohet, dhe ty është e suksesi ma. Kul bi fadlillah, o bi rahmetihi, fe bi dhali ka felje frahu, hua khajru mi me e gjmeru. Thuaj, le të gëzohen në besimtarët, me mëshirën, mirësin, dhuntit e Allahut, me ato të mira që Allah u jep, sepse kjo është shumë herë më e mirë, e pa krahasueshme me ato të mira materiale që grumbullojmë. Dhe udhëzimi, kritikë, autokritika, marrja e vetes në llogari, është nga adhurimet e mëdha. Nga adhurimet e mëdha. Profeti alayhi salatu wassalam kujtonte llogarinë e tij tek Allahu, përgjegjësinë që kishte për njerëzimin edhe qante. Sahabët të edukuar, nga edukatori më i mirë,
Profeti Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam e merrin veten e tyre shpesh në llogari. Por çu dhe njerëzit e tjerë të mirë më pas, prej tabiinëve deri te dietarët dhe besimtarët e devotshëm. Nuk mund të arrish të përmirësosh raportin me Allahun, nëse ke të dobët ta bësh më të mirë, nëse ke të mirë ta bësh akoma dhe më të mirë, nëse nuk e merr veten në llogari, nëse nuk i kthehesh vetes. Nëse nuk i kthehesh vetes. Ka pasur për atyre të cilët e shkruan në aktivitetin e ditës. Çfarë kishin thënë? Çfarë kishin vepruar? Dhe në darkë e lexonin dhe qanin. Dhe qanin. Jo nga gëzimi, por nga frika, për ndoshta një fjalë që siç e thënë, që ishte thënë pa nevojë. Siç e nevoja të thuaj. Pra jo fjalë e keqe, por fjalë që siç e nevoja të thuaj. Mendon të ku do të jetë jo fjalë? Tek peshorja e veprave të mira apo tek ajo e veprave të këqija? Dhe muaj Ramazanit, muaj i reflektimit. Çdo ditë që kalon, çdo mbrëmje që vjen në këtë muaj, ne analizojmë veten. Si ishte kjo ditë? A ishte më e mirë se të tjerat? Çto? Sepse në këtë mënyrë, kur Allahu shef hajër në zemrën tënde, e shton atë hajër. E lusim Allahu subhanu te ala, ti fali gabimet tona, ti plotësoj mëngërësit tona, ti pranoj veprat tona të mira, o subhanak Allahu me bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilejk.